Tërmeti dhe pandemia janë faktorë që ndikojnë ndjeshëm në ulljen e shitjeve për tregun industrial. Edhe pse tashmë ka kaluar kulmi i COVID-19 dhe pasojat e tërmetit të 26 nëntorit 2019 duken se janë minimizuar, tregtarët gjenden për ballë faktit se fuqia blerëse ka pësuar rënje për shkak të rritjeve të çmimeve. Për shkak të uljeve dhe të ardhurave, shumë tregtarë që i mbështesin të ardhurat e tyre përmes shitjeve të madhrave industrial janë detyruar të mbyllin qepenat. Mungesa e konsumatorëve e ka paralizuar tregun industrial e megjithatë ka tregtarë që ende punojnë. Tregtarët u shprehën se blerje nuk ka pothuajse fare dhe me vështirësi të madhe ata mbulojnë shpenzimet e ditës. Sipas tyre, e njëjta situatë paraqitet çdo ditë për të detyruar dhe duke shpresuar se do ketë blerje, ata qëndrojnë me orë të tëra në pritje të klientëve. Ata thonë se ato pak fitime që nxjerrin nga një ditë janë të pamjaftueshme e nuk mbulojnë as taksat që i duhet të paguajnë. Deri tani fare, s'kan filluar akoma, është ora 12, akoma s'kan filluar fare. Ja, siç na shikon, rruga bosh, vjen çdo gjë, fuqia e blerjes është zero. Vim se s'kemi nga të shkojmë. Kështu që është shumë dobët. Shumë dobët, se skeçat paguash, nuk nel fund as gjë për ne. Çmimet ngrihen. Rroga të rinë vend. Qa të themi? Kemi ngecë me këtë punë, zdim ku të shkojmë, ku të përplasemi. Shitje fare s'ka. Zero, po thuj se zero. S'ka punë, ko të themi që ka. Një gjë në ditë, a vëndin do pagush, asiguracione, a bashkia, për vete s'del fare. Asë gjë, ja shife shkruajet, kemi ardhë deri në orën 8 mëngjesit, e deri tani s'kam shitur asikur as një gjë. Kare shumë, më fare blerit për zotin, kare. Edhe ne që i marim me borë që i marim se s'kemi, me qëra jemi këtu, me qëra në shpi, sa dhe bëjmë? Paguem taksa, i marim lekët borë që se na vjen gjoba. Qepenat të mbydhura e tregtarë që presin është ky imazhi që na paraqitet në një ditë të zakonshme në tregun industrial Durrës.